Mbrëmvon janë riadhvesuar 23 shtetas të Republikës së Macedonisë së Veriut nga Siria dhe Iraku. 4 prej tyre janë burra luftëtar të huaj, 5 janë gra dhe 14 fëmijë. Burrat do të shkojnë në burg, ndërsa grat dhe fëmijët në karantinë 14 ditor. Qeveria informoi se procesi i riadhvesimit u zhvillua në përputhje me detyrimet e Republikës së Macedonisë së Veriut, që dalin nga të drejta ndërkombëtare dhe rezolutat e Këshillit të Sigurimit të Kombeve të Bashkuara. Kundër 4 luftëtarëve të huaj terrorist, pas dëshmive të siguruara paraprakisht nga ana e Ministrisë së Punëve të Mbrendshme, Byroja për Siguri Publike dhe në koordinim me Agjencinë për Siguri Kombëtare, janë parashtruar kallëzime adekuate penale në pajtim me legjislaturën kombëtare. Për shkak të mosqasjes së tyre për organet e ndjekjes, për ta janë shpallur fletareste ndërkombëtare, ndërsa në mungesë të tyre është përcaktuar mase paraburgimit me vendim të gjykatësit kompetent. Grat dhe fëmijët e riadhvesuara do të nënshtrohen karantinës 14 ditore shëndetësore në bazë vullnetare dhe kontrole të domosdoshme mjekësore në pajtim me ligjin për mbrojtje të popullatës nga sëmundjet infektive me qëllim të mbrojtjes së shëndetit publik. Gjatë periudhës së ardhshme, shërbimet po ashtu do të punojnë në sigurimin e dëshmive për pjesëmarrje të mundshme në veprime inkriminuese për secilën veç e veç. Duke përjashtuar mundësinë e përfshirjes së tyre në veprime penale, do të fillojë procesi i rehabilitimit, risocializimit dhe riintegrimit të tyre në komunitet. Të gjitha masat që do ndërmerren nga institucionet bazohen në obligimet e planit nacional dhe procedurat për integrim, risocializim dhe rehabilitim të luftëtarve në luftëra të huaj dhe antarët e tyre familjar.